Më tregu pak historinë e kësaj makine. Kjo mendohet që është makina që Enveri përdori gjatë luftës II Botërore, që u thonte nëpër qytetet e Shqipërisë. Personat, më falë se nuk ja di emrin, i kërkoj ndjes, po janë shumë gjëra për të mbajtur mend. Po duhet jetë aty. Fiat 1137-53. Po, Lëvizte. Po, është i zoti i makinës, edhe ky ka rimarrë makinën e vet që ja kishte sekuestruar shteti gjatë periudhës komunizmit dhe ka restauruar. Po mendohet që është makina. Sa ngjyrë e bukur? Po, është e restauruar si makinë, domethënë. Edhe prandaj thash që restauratorët janë shumë manjak në restaurimin e tyre.